Kryetari i grupit parlamentar socialist Olan Balla ka ftuar qytetarët e Lushnjës të votojnë Ersilda Sefën, pasi Partia Socialiste është e vetmja forcë që punon për njerëzit. Gjatë një takimi në këtë qytet, Balla theksoi se 6 marsi do të shërbejë si një vot besim për qeverinë Rama. I gjithë popullit Lushnjës dalit votoj. Le ta përdorim 6 marsin si një vot besim për gjithë ne. Balla sulmoi ashpër dy rival të tjerë për bashkinë e Lushnjës, duke theksuar se Berisha e Basha janë gjithmonë bashkë. Unë i pa shtende në parlament, bashkë janë. Punë merresha me Saliun, gjysë me grupit Lulit, bërtisë dhe pro Saliut. Bashkë janë. Edhe i Liri, në datë 24 korrik, zyrtarisht, sepse aty është. Vetëm thjesht ke shtëpi e Liris, shtëpi e Hajnis fiks fare, kështu që aty do janë gjithë. Balla u ka bërë apel qytetarëve që në 6 mars të mos votojnë kandidatin e Berishës, pasi ai duhet të përdorë votën e tyre si një vot kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës.